Fondi i kushtëzuar vjetor për emergjencat civile të bashkisë do të përdoret për dëmshpërblimin e familjeve të prekura nga përmbytjet në Vlorë. Kryebashkiaku Ermal Dreda tha se ka përfunduar procesi evidentimit të dëmeve dhe pritet që fillimisht dosja të kalojë në Këshillin e Qarkut. Evidentimi i dëmeve në fakt ka mbaruar. Bashkia do të përdori, siç e kemi thënë më parë, fondin e emergjencave civile që është për të përdoru për këto lloj rastesh, patjetër pasaj duke parë edhe shumën që ne kemi dispozicione se do të duhet të ketë edhe një shtesë pastaj nga institucionet qendrore, do ta shikojmë me shumë kujdes. Pas përmbytjeve, të gjitha institucionet e qytetit janë angazhuar në marrjen e masave për të mos u përsëritur situata të tilla, ndërsa po ndërhyjnë në infrastrukturën e nën tokës dhe sistemimin e kanaleve të ujrave të larta. Jemi duke u marrë me pastrimin, edhe duke ardhur në ndihmë gjithë atyre familjeve që kanë kërkuar të kemi kemi asistencë. Kemi mbaruar edhe pjesën e garazheve që kanë pasur probleme me ujin, me prezencën e ujit. Ndërkohë ka nisur puna për rikualifikimin e bulevardit të Palmave dhe Agrumeve në Vlorë, tender me vlerë 3.4 milion euro. Nuk është vetëm rrugë, por do të ketë korsipi çikletash, do të ketë trotuare të mirësuara, do të ketë fusha sportive edhe për fëmijët. Patjetër që ne quajmë bulevardi Agrumeve, se do të shtohen edhe disa pemë. E tjetra është që edhe fasadet e pallateve do të përfshihen në përmirësimin infrastrukturor të këtij segmenti. Sipas kryetarit të bashkisë, projekti që pritet të përfundojë pas një viti synon të ndryshojë qasje jo vetëm për banorët e zonës, por edhe për biznesin.